Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Kemi pritë temën 23, e cila është el-imanu bil yawmil akhir. Besimi në ditën e fundit apo ditën e gjykimit. Në këtë temë autori Allahu rujt e sjell hadithin prej Abdurrahman ibn Abdi Rabbil Ka'be, i cili tregon thotë hyra në ditën e xhami, për qëllimi është xhamin e Çabës, thotë dhe pash Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma i ulur në hijet e Çabës dhe njerëz të ishin mbledhur rreth tij. Thotë u afrova dhe ula te ai. Edhe na tregoi, tha kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa nazalna manzilan. Thotë ne det ishim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një udhtim dhe zbretëm në një vend. Fa minna man yuslihu khiba'ahu. Kishte prej neve që filluan mi rregullu ato çadrat. Po me kalu pra natën atë vend. Wa minna man yantadil. Disa prej neve gjuanin në shenjë me shigjet. Wa minna man huwa fi jashrihi. Thotë kishte prej neve që kujdesej për kafsht, për baktinë e tij. Po i dërgonte në kollosa kështu më radh. Idh nada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-salata jami'a. Thotë dhe derisa ishim këtë gjendje thirrën si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha as-salata jami'a, domthon ena me fal namaz edhe të bënu, do ne jeni të gjithë këtu. Fajtama'na ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal. Thotë dhe u tubuam te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kuptohet pas namazit. Tha na mojtën në ligjëratë tha innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Thot çdo pejgamber që ka qenë prej meje e ka pas obligim, detyrë që me udhëzu umetin e tij drejt çështjeve më të mira që i din për ta, drejt hajrit, çështjeve ose gjëra më të mira që i din për ta. Dhe mi paralajmëru për çështjeve më të këqija që i din për ta. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila 'afiyatuha fi awwaliha. Thotë umetit juaj, për umetin e juaj Allah ka bërë që fillimi i tij, në fillimin e tij me qenë shpëtimi, në fillimin e tij me qenë mirëqenia, po shpëtimi për devijimeve kështu më radh. Wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Ndërsa fundin e këtij umetit ka me godit bela, fatkeqësi dhe çështë edhe gjëra që domthon i refuzoni ose i kundërshtoni, nuk i pranoni. Wa taji'u fitnatun fayurakku ba'daha ba'dan. Kanë marrë fitnë të cilat e zbusin njëra tjetrën. Pa dietar për ka shpjeguar këtë pjesë hadith ka thonë se cila fitnë që vjen më vonë ka më qenë shumë më e madhe se sa fitnia që ka qenë para prakim. Po sa që njerëzve kam ju dok që ajo fitnia para saj ka qenë më e lehtë, më e butë. Ose sipas disa shpjegimeve që kanë më qenë fitnë që i përngjajnë njëra tjetrës, apo që e pasojnë njëra tjetrën, po sa përfundon njëra më herë vazhdon tjetra kështu më radh. Prandaj thotë wa taji'ul fitnatu fa yaqulu al-mu'minu hadhihi muhlikati. Thotë do vjen në fitnë edhe besimtari thotë kjo është ajo fitnë që ka më shkatërruar mua, po fen time. Thumma tankashifu wa taji'ul fitnatu fa yaqulu al-mu'minu hadhihi. Pastaj thotë vjen fitnë tjetër. Edhe besimtari thotë kjo është ajo që do të më shkatërrojë, edhe kështu do të vazhdoj. Pra vazhdimisht ka me pas fitnë. Deri në fund kohës. Faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-jannata falyatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Prandaj thot kush dëshiron që të shpëtoj prej zjarrit të xhenemit, po të qëndroj larg zjarrit të xhenemit, edhe të hyjë në xhenet, atëherë le të vijë vdekja duke besuar Allahun dhe ditën e fundit. Wa yati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Dhe sillet me njerëz ashtu siç dëshiron që njerëz sillen me të. Wa man baya'a imaman fa'atahu safqata yadihi wa thamarata qalbihi falyuti'hu in istata'a. Ato kush do që ja jep besën për zotim një imami, një udhëheqësi, edhe ja shtrin dorën për më ju zotu, më ju besatu, edhe i zotohet me sinceritet, pra pi zemrës së tij, atëherë thotë le të bindet aq sa ka mundësi.
Fa in jaa akharu yunazi'uhu fadribu 'unuqa al-akhar. Dhe nëse vjen dikush tjetër edhe konkuron me këtë imam në udhëheqjen, po dëshiron me ia marr pushtetin, thot vritën e atë tjetrin. Po mos e lejoni që me ia marr udhëheqsin këtij udhëheqësit parë. Thot pastaj ju afroa Abdullah ibn Amr ibn As të i thash, në betohem në Allahun, a vërtet i ke dëgjuar këto fjalë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Edhe thot ai bëri me shenjë ka veshët e tij dhe zemra e tij, po me dy durët e tij. Edhe tha sami'athu udhunaja wa wa'ahu qalbi. Këto fjalë i kanë dëgjuar pejgamberin veshët e mi edhe i kanë memorizuar zemra ime, po i kanë zënë përmesh. Fa qultu lahu, pastaj thot i thash atij, ky djali i Agjeston, pra Muavija, po na urdhon që me përvesu pasurinë e njëri tjetrit pa drejtësisht. Edhe me vra njëri tjetrin. Ndërsa Allah subhanahu wa taala ka thonë në surën Nisa, "Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Allah thot, o ju që keni besuar, mos e përvesoni pasurinë e njëri tjetrit pa drejtësisht, me pa drejtësi. Përveç nëse është një tregti për cilën keni pra pëlqim të dyanshëm. Dhe mos e vritni veten edhe njëri tjetrin. I vërtet Allah është i mëshirshëm me juve. Pra ky pyet kur i ka dëgjuar këtë hadith, pripëron ka menuar që ky hadith vlen edhe për Muawijen, po për problemet që i ka pas me Aliun radhiyallahu anhu, po që ai po furnizon ushtrinë e tij, po jep pasuri dhe pe han pasurinë tonë pa drejtësisht, po përveson edhe po shtem pra musliman morao me njëri tjetrin. Thotë edhe këto Abdullah ibn Amri ka hesht disa qaste. Pastaj ka thonë, "Ati'hu fi ta'atillah wa'sihi fi ma'siyatillah." Thotë bindjo nëse të urdhon me ju bind Allahut, edhe mos ju bind nëse të urdhon me bë mëkat Allahut. Ose i dihet që është pra akidja e saktë dhe shëndosh në këtë aspekt, pra se si duhet të jetë bindja ndaj teist. Sidoqoftë ky hadith i gjatë, pra është hadith madhështor në cilin po sqarohet rëndësia e besimit në ditën e fundit. Dhe efekti, ndikimin e madh që ka besimin në ditën e fundit, që të përmirësohet zemra e njeriut dhe që njeriu të shpëtojë prej fitnave të kësaj bote dhe të shpëtojë prej dënimit në botën tjetër. Pra hadithi po na sqaron se kushdo që dëshiron të qëndrojë larg zjarrit të xhenemit edhe të hyjë në xhenet, atëherë duhet të mos i ndohet kur besimit në ditën e fundit derisa ta takojë Allahu subhanahu wa taala, derisa Allah t'i marrë shpirtin duke qenë me këtë iman, me këtë besim. Dhe në lidhje me këtë temë kanë ardhur se që dim pra ajete të shumta. Ne këto autori Allah rujti ka përgjithë disa prej ajeteve, për tyre janë ajetën surën Haqqa ku Allah thot: "Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya." Sa i përket atij që do të jepet libri i veprave të tij në të djastën e tij, ai do të thotë tjerëve njerëzve, ja, kjo është libri im, lexojani. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Un kam qenë bindur që kam dhënë llogari. Kam qenë bindur që kam u taku me Allahun dhe Allah kam u marrë llogari. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Thotë kjo do të jetë në një jetë të kënaqshme, një jetë të lumtur. Fi jannatin 'aliya, në një xhenet kopsht të lartë. Qutufuha daniya, frutat e këtij xheneti pra do të jenë shumë afër tij. Do t'i marr shumë afër, do t'i vjell shumë lehtë. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Thotë Allah i thuhet atyre, ju bëft mirë, hani dhe pini, për shkak asaj që keni vepruar në ditët e kaluara pra gjatë jetës së saj bote. Pra te fjala e Allah subhanahu wa taala kur po tregon thot për këtë besimtarin që thotë inni dhanantu anni mulaqin hisabi, un kam qenë i bindur që do të jap llogari. Kto tregohet ndikimi dhe efekti që ka besimi në botën tjetër në zemrën e njeriu. Po tregohet vendi i lartë dhe madhështor që ka ky besim në pastrimin e shpirtit edhe përmirësimin e njerëzve. Po njeriu sa më shumë që ka në mendjen e tij, sa më shumë që ka parasysh, po ja kujton vetes së tij këtë ditë. Po që do të vijë një ditë kur ai do të merret llogari. Kur ai ose do të shpërblet ose do të dënohet. Po një ditë që ka xhenet edhe xhenem. Edhe ditë ku do të takohet me madhështorin, po me Allahun subhanahu wa taala të lartin. Edhe do të pyetet për çdo gjë që ka vepruar në jetën e kësaj bote. Vërtet, domethënë, kur njeriu kujton këto gjëra vetes së tij, pra i kujton me mendjen edhe zemrën e tij,
kjo ka ndikim që është thamë shumë të madh dhe efekt shumë të fuqishëm në zemrën e njeriu që ai të përmirësohet dhe drejtohet në bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa nëse ky iman dobësohet në zemrën e njeriu apo mungon fare, atëherë mirësia në këtë zemër do të jetë e dobët apo fare nuk do të ekzistojë. Pavarësisht se sa ekziston edhe sa është i fortë ky iman ose sa është i dobët ky iman në zemrën e tij. Për këtë arsye prej prioriteteve kësaj feje dhe çështjeve më të rëndësishme që i ka kushtuar kjo feje dhe që do t'i kushtojnë rëndësi muslimanët është përmirësimi i akidës. Me pa rregulluar me përmirësu akidën. Ka se akidja siç e dim pra në raport me fen është sikurse rrënjët në raport me pemën ose sikurse themelet në raport me ndërtesën. Prandaj sa efekte negative edhe pasojë të rënda ka kur njeriu tregohet i shkujdesur ndaj ringjalljes, po nuk ja kujton vetes ringjalljen, është ngaflet në raport me ringjalljen, domethënë shpërblimin që ka me marrë ose dënimin e atij dhe llogaridhënien e kështu me radhë. Po kur njeriu tregohet i shkujdesur në raport me ditën e fundit, atëherë kjo e bën që ai të harroj veprat që cilat i ka kryer në jetën e kësaj bote, po veprat që i ka punuar, gjunat që në cilat ka rënë, po harron që këto vepra ose këto punë, këto gjunat gjitha do t'i gjej para vetes ditën e kiametit. Siç thot Allahu, yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil 'ibad. Thot adet, pra Allah thot keni frikë adet kur njeriu do ta gjej para vetes çdo të mirë që ka vepruar, çdo vepër të mirë që ka punuar. Mirë, gjithashtu do ta gjej para vetes çdo të vepër të keqe që ka vepruar. Edhe do të dëshiroj që mes tij dhe këtyre veprave të këqija të ketë një distancë shumë të largët. Prandaj thot Allah subhanahu wa taala ju paralajmëron juve që të keni frikë veten e tij, pra Allahun subhanahu wa taala. Dhe vërtet Allah është i mëshirshëm dhe i butë me njerëzit. Po ashtu kur njeriu tregon të shkujdesur ndaj botës tjetër, harron që në botën e tjetër ai do të jep llogari, pra do të peshohen veprat e tij edhe nëse peshohen sa grimca, sa thërmia. Allah subhanahu wa taala thotë: "Men ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Kushdo që bën një të mirë, sa thërmia, sa grimca do ta shoh ditën e kiametit. Po gjithashtu edhe çdo kush që bën një të keqe, një vepër të keqe, që peshon sa thërmia, sa grimca, do ta shoh ditën e kiametit, do ta gjej para vetes. Gjithashtu i harron gjitha këto mëkate ose këto vepra, këto gjëra, mirë po nuk e din se Allah gjitha ato i ka shkruar dhe i ka llogarit. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah gjitha i ka llogarit, i ka shkruar kurse ata i kanë harruar. Dhe po ashtu harron që gjitha do të gjejë të shkruara para vetes ditën e kiametit, shënuara në libër, si sa Allahu wa wadi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi. Do të vendoset libri i veprave dhe keqbërësit do të shohësh të tmerruar prej asaj që e gjejnë që e lexojnë atë libër, po pi veprave që i kanë bërë që është thamë edhe ato veprat më të vogla sa grimca do të gjejnë të shkruara. Wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Do thonë mirë për ne, ç'është puna e këtij libri që nuk paskalon asnjë të vogël, asnjë vepër të vogël as të madhe, veç sa e paska llogaritur, paska shënuar. Wa wajadu ma amilu hadira. Dhe çdo gjë që kanë vepruar do ta shejnë para vetes shkruar. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Mirë po Zoti nuk e ka vënë padrejtësi askujt. Po nuk i bën padrejtësi askujt. Kjo domthon do të shpërblen ose dënohen bostin e veprave. Për këtë arsye pra nuk ka gjë më madhështore, më të rëndësishme se sa njeriu besimtari në jetën e kësaj bote ta ketë këtë bindje, këtë akide, po të palohatshëm bindje që do ta gjej llogarin e tij në botën tjetër. Po do të jap llogari. Dhe sa është që nefsi i tij e nxit që me bën një gjëna, me ron me kat, me bën një kundërshtim ndaj fjalëve të Allahut ose fjalëve apo më tregon neglizhent, dembel për tas në kryen e një adhurimi apo me humni në obligim, atëherë ja kujton vetes këtë qëndrim madhështor, po që do të dalë para Allahut dhe do të jap llogari. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi. Un kam qenë i bindur që do të jap llogari për veprat e mia. Pra do të më drejtu nefsit ton, më thon o nefs, o shpirti im, ti do të merresh në llogari të Allahut subhanahu wa taala. Do të qëndrosh para Allahut subhanahu wa taala. Kimë dhon llogari ose do shpërblesh ose do dënohesh në atë ditë. Ajo është një ditë shumë e vështirë.
Dhe është ditë e vështirë përveç për besimtarin i cili ka qenë i devotshëm dhe ju ka bindur Allahu subhanahu wa taala, për të do të jetë lehtë kur Allahu subhanahu wa taala pro i ndihmon edhe i jep sukses. Prandaj pro muslimani duhet që ta ketë këtë akide, po besimin në botën tjetër, po ta ketë të kushtoj rëndësi kësaj akide, këtij besimi. Ka se kurdo që kjo akide po është në zemrën e besimtarit, ekziston në zemrën e tij, qëndron aty dhe po ka zënë vend në zemrën e tij, atëherë padyshim që kështu po aq do të jetë e fortë edhe feja e tij, po aq do të jetë e qëndrueshme edhe feja e tij. Pastaj besimi në botën tjetër i ka dy shkallë, dy nivele. Niveli i parë është besimi i fortë, po në cilin nuk ka dyshim. Kjo është besimi që do ta ketë çdo musliman. Dhe që Allah subhanahu wa taala nuk e pranon për asnjë njeriu, asnjë vepër, asnjë adhurim, asnjë ibadet nëse nuk e ka këtë sasi të besimit në botën tjetër. Po me besim bindshëm, po me qenë i bindur, besim i cili nuk e përfshin asnjë dyshim, asnjë pasiguri, asnjë mëdyshje që do të ketë ringjallje, do të ketë llogaridhënie, do të ketë shpërblim apo dënim. Allah subhanahu wa taala thot innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Besimtarët vërtet janë vetëm ata të cilët besuan Allahun dhe të dërguarin e tij dhe pastaj nuk dyshuan. Po ishin të bindur dhe nuk kishin kurrë dyshime në këtë besim. Po kjo sasi ose pjesë e imanit është e kërkuar për çdo muslimani. Nëse njeriu nuk ka bindje në këtë besim, por nuk ka bindje që do të ringjallet, do të merret llogari, do të shpërblehet apo do të dënohet, pra në vend bindjes ka dyshime dhe mëdyshje, atëherë kjo është kufër, është mosbesim i cili e zhvlerëson veprat e tij edhe rënon fenë e tij. Allah thotë: "Wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu." Kushdo që e mohon imanin, besimin, veprat e tij zhvlerësohen, rënohen, pra nuk i bojnë dobi në ditën e Kiametit. Niveli i dytë i besimit në botën tjetër është nivel shumë i lartë, madhështor. Nëse Allah subhanahu wa taala kuptohet të jep njeriu sukses që më arrit këtë nivel, e që është niveli i imanit të paluhatshëm, besimit paluhatshëm në botën tjetër. Po që njeriu kur e ka këtë iman në këto realitete të vërteta, madhështore që do ndodhin në botën tjetër, po ka iman të paluhatshëm në zemrën e tij, po imani i cili që tham ka lëshuar rrën në zemrën e tij, është e ka përfshirë gjithë zemrën e tij dhe është prezant vazhdimisht me të. Atër ky iman i paluhatshëm në zemrën e tij pra e përcjell ato dhe shoqëron të gjitha situatën, të gjitha rrethanat dhe gjendjet. Po në çdo situatë në cilën është besimtari, ja kujton vetes së tij pra ringjalljen, ja kujton vetes së tij llogaridhënien, ja kujton veten e tij shpërblimin dhe dënimin në botën tjetër. Prandaj ky iman i paluhatshëm në zemrën e tij ka ndikim edhe efekt madhështor pra në skajshmëri që mu përmirësu njeriu edhe do të thonë të gjitha gjendjet edhe situatën që ka lënë tjetë pra në rrugën e durë dhe në rrugën e drejtë. Madje, ky iman e shtyn njeriu që mu ngrit në nivelet më të larta edhe nivelin e përsosërisë dhe përkryrjes së imanit. Po për meselës iman, për meselët pasaj njeriu po në botën tjetër, po në xhenet do të arrit po të grada dhe shkallë të larta. Prandaj kur njeriu po mediton rreth besimit në botën tjetër, duke filluar spari, që kemi thonë edhe më herët, prej kur hyn në varr. Po prej kur hyn në varr për njeriu fillon bota tjetër. Prej kur hyn në varr fillon me meditu, me përcjell mbi këto do gjëra që do të ballafaqohet me to, situata, çështje, detaje që janë përmend në Kur'anin, Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çfarë do ndodh në varr, çfarë do ndodh pas varrit, pas ringjalljes daljes prej varrit, pastaj tubimi njerëzve, llogaridhënia, shpërblimi, xheneti, xhenemi kështu më radh. Padyshim që është drejtash kjo do të ketë pra ndikim të fuqishëm që mu zbut zemra e tij, edhe pas frikë respekt për Allahun subhanahu wa taala dhe mu kthy me adhurim ka Allahu subhanahu wa taala. Transmetohet për Ibrahim te Imijut, Allahu mëshiroft, i cili ka thënë: "E paramendova veten time në xhenet, duke ushqyer pra pi frutave të xhenetit, duke hangër pi frutave të xhenetit, duke pi prej lumejve të xhenetit, duke i përqafu hyria të xhenetit." Pastaj thotë: "E paramendova veten time edhe në zjarr, duke hangër prej zekumit, pemës që në xhenet, duke pi prej sadidit të xhenemit, po që është ai çelbi, ato gjëra që dalin pi trupave të xhenemlive që janë duke dënuar në zjarr." Si dhe
duke u ballafaquar me prangat edhe zinxhirt me cilat lidhen banorët e xhenemit. E I thash nefsit tim, o nefsim, cilën prej këtyre dy gjërave po dëshiron? Se çfarë po dëshiron ti? A tha nefsi mu përgjigj, po duke qenë në xhenem mu përgjigj, dëshiroj që të kthehen, ha? Edhe në jetën e kësaj bote dhe me bë punë të mira që mos më përjetu këtë dënim në xhenem. Atëherë I thash ti je tash në atë që po e shpreson. Po ande je gjallë, edhe ki mundësi dhe hapësirë me vepru. Prandaj puno edhe vepro punë të mira. Këtë atëherë transmeton Ibn Abi Dunya Allahu mëshiroft në librin e tij Muhasabatu Nafs, po që flet rreth marrës llogari vetes, me marr llogari veten. Pra kështu besimtari do të me marr llogari veten e tij her pas here. Prandaj pra kur njeriu kujton përfundimin, e kujton se ku do të shkojë. Kjo vërtet që është më larg ka ndikim shumë të madh që njeriu me frenu edhe me kufizu nefsin e tij në të vërtetën, po që mu kufizu brenda të vërtetës. Ndërsa kur tregohet I shkujdesur, I pavëmendshëm ndaj përfundimit që e pret, atër kjo pasaj ka ndikim negativ, që shpirti I tij me ik prej tij, edhe me shku domthon pas, me ndjek edhe me shku pas dëshirave dhe epsheve kënaqësive kalimtare të ndaluara në jetën e kësaj bote. Pastaj Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft në librin e tij Madarijus as-Salikin kur flet për këtë thotë ne vetëm do t'i përmendëm, do të japim shenjë me ndihmën edhe lejen e Allahut, suksesin e Allahut, por disa skena dhe pamje që do të mi pas besimtari në zemrën e tij. Për meselave njeriu arrin me kuptu me ditë realitetin e kësaj çështje. Po gjëja e parë që ose skena e parë që do të besimtari me paraqit zemrës së tij, ose ai I cili është duke udhëtuar ka Allahu subhanahu wa taala. Skena e parë që do të më paraqit zemrës së tij thotë është me paraqit skenën e jetës së saj bote. Po për që është duke udhëtuar ka Allahu edhe bota tjetër. Me paraqit zemrës së tij pamjen skenën e kësaj bote. Po poshtërsinë e kësaj bote. Që kjo botë nuk është besnike ndaj teje, pra nuk t'i plotson dëshirat e tua, tradhon. Dhe gjithashtu ashpërsinë dhe vrasësinë e kësaj bote. Po cila është vetëm me fatkeqësi sprova kështu më rasti që dim, si dhe ligësinë e ortakëve të kësaj bote. Ata që janë ortak me këtë botë, po ashtu thotë edhe kalimin e shpejtë të saj. Po që shumë shpejt përfundon. Pastaj I përmend këto Ibn Allahu mëshiroft në detaje. Po ai që na intereson është ai që e vazhdon më poshtë thotë kur në zemrën e njeriu të paraqitet kjo skenë, atëherë zemra e tij më njëherë do të udhtoj, do të largohet dhe do të udhtoj te një skenë tjetër. Po thotë do të udhtoj te kërkimi I botës tjetër. Dhe këto thotë në zemrën e njeriu pra paraqitet skena e botës tjetër. Amshushmëria e saj, dhe që ajo është jeta e vërtet në realitet. Po banorët e saj aty kur nuk do të vdesin, as nuk do të largohen për asoj bote. Pra është vendbanimi I përhershëm, është destinacioni përfundimtar dhe fundi I udhëtimit. Po aty do të vendoset, do të përfundojë çdo gjë. Udhëtimi që ka pas njeriu për të Allah dhe bota tjetër. Pastaj thot njeriu do të paraqes zemrës së tij ose të paraqitet në zemrën e tij skena e zjarrit. Po ndezjes së zjarrit, ashpërsisë së tij, thellësisë e madhe që ka zjarri, nxehtësisë gjithashtu të lartë, dënimin e rënd cilën e përjetojnë banorët e zjarrit. Gjitha këto thot njeriu do të mi pa me zemrën e tij, mi paraqit pa si skena, si pamjen e zemrën e tij. Po I sheh banorët e zjarrit se si po dërgohen me forcë për në zjarr, me fytyra të nxirra, edhe gjithashtu zurkan që shkaur në jetë, pra fytyra cilat përveç janë nxirra, po kanë marrë ngjyrë të murmë. Po për shkak të frikës, për shkak që kanë shpjeguar dietarët, për shkak të frikës që gjërat që I shohin të merrave, dohan fytyrat e tyre përveç që nxjihen edhe marrin ngjyrën e murmë. Po bëhen sikur me kanë të kaltërta. Për shkak të tetjes, lodhjes edhe të merrave të shumta me cilat ballafaqohen. Po ashtu thotë I sheh ata po banorët e zjarrit lidhur me zinxhir me pranga, po në duart dhe qafat e këmbët e tyre. Edhe duke u dërguar po në këtë formë, këtë mënyrë për në zjarr. Kur të përfundojnë thonë të zjarri, atyre në fytyrat e tyre ju hapen dyrët e zjarrit. Dhe ata e shohin po atë pamje të frikshme, të mërshme të zjarrit xhenemit. Edhe këto thot zemrat e tyre gati sa nuk shkëputën prej keqarës edhe pikëllimit. Siç thot Allahu wa ra'al mujrimuna an-nar fa dhannu annahum waqi'uha wa lam yajidu 'anha masrifa. Dhe keqbërësit do ta shohin zjarrin
edhe do të bindet që kanë me ranë zjarë aty, kanë me hyrë në zjarë, edhe nuk mundën me ikë për kësaj, po nuk mundën mu largu për hyrës një zjarë. Prandaj thot ai, besimtari do të me pas këtë pamje, këtë skenë vazhdimisht në zemrën e tij se si ata pra pastaj shtyhen me forcë për me ranë në zjarë. Edhe thot ju vije pasaj thira për Zotit botëve, ku thuhet waqifuhum innahum mas'ulun, ndaleni ata, se ata do të merren në pyetje. Pastaj ju thuhet atyre hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Kjo është zjarri që ju e përgënjeshtroni, nuk e besonit. E fa sihrun hadha am antum la tubsirun? Është kjo magji? Po çka kanë akuzuar për nëse ata që po ju bën magji, apo ju nuk po shihni? Islauha fasbiru aw la tasbiru sawan aleikum. Përcëllohuni në zjarr. Nëse doni duroni, nëse doni mos duroni. Njëjtë është për juve. Nëse doni tregoni durueshëm ose mos duroni, ju pra do të përcëlloni atë në zjarr. Inma tujzauna ma kuntum ta'malun, ju thot dënoni këtë mënyrë vetëm për shkak të asaj që keni vepruar. Po kështu thot besimtari i sheh banor të zjarrit, gjithashtu duke u tërhequr zvarr me fytyrat e tyre, përmbys me fytyrat e tyre për në hamim, për në ujin e vluar të zjarrit xhehenamit. Dhe duke u djegur pra në zjarr të xhehenamit sikurse drutë që digjen në zjarr. Siç atë Allahu lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Ata do të kenë shtroja, shtretër për xhehenamit, po dhe mbuloja prej zjarrit të xhehenamit. Prandaj thotë Ibn Qayyim se shtroja dhe mbuloja keq është kjo. Nëse kërkojnë ujë që të freskohen, thotë atyre jepet ujë siç ka thënë Allahu yugathu bima'in kal muhli yashwi al-wujuh. Do të jepet ujë me piqë që është sigurisht nxehja e shkrirë. Për cilës pastaj do thonë përcëllon edhe digjen fytyrat e tyre. Prandaj kur e pinë prej këtij uji atyre ju sopton këto zorr që i kanë brenda. Edhe ju shkrihet çdo gjë që kanë në barkun e tyre. Po pija atyre është uji i vluar, kurse ushqimi i tyre është zakumi. Allah thot la yuqda alehim fayamutu wa la yukhafu anhum min adhabiha. Ata as nuk vdesin, ata as nuk ju lesohet dënimi. Kedhalika najzi kull kafur. Kështu e dënojmë çdo mohus të madh. وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. Ata duke qenë në zjarr do të thrasin me zot, do të bërtasin o Zoti na nxjerr prej zjarrit, që të bëjmë punë të mira, jo ato që kemi bërë më herët. Mirë pa Allah ju përgjigjet ose ndonjë prej melekëve thotë awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. A nuk ju dham juve jetë mjaftueshme që kushdo që don me mendu, me kujtu të ketë kohë mjaftueshme më kujtu pra rreth Allahut, rreth besimit e kështu me radhë. Madje ju erdhë edhe paralajmëruesi. Fadhuku fama li dhalimin min nasir. Prandaj thotë shejoni dënimin nga se për keqbësit nuk ka asnjë ndihmëtar, s'ka kush i ndihmon tash në zjarr xhehenamit. Pastaj thotë kur në zemrën e njeriu paraqiten këto skena, këto pamje, thotë zemra ai njeriu patjetër ka me heq dorë për gjitha mëkatet dhe gjunave, edhe pasimet e epsheve, edhe dëshirave të ndaluara. Edhe do të veshet me rrobat e frikës, edhe domthon respektet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Se zemrën e tij do ta xhallroj me shiun e çepallave të tij, pra do të çojë për hir të Allahut, për frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala. Thotë edhe kështu kur besimtari arrin këtë nivel, këtë gjendje të imanit, domthon këtë meditim që ka në zemrën e tij, këtë paraqitje, këtë skenë, thotë atij lësoj çdo fatkeqësi se në ballavaçohet në jetën e kësaj bote. Por është fatkeqësisë që mund të ndikon me godit në fe ose në zemrën e tij. Po ajo nuk ka lehtësim për atë fatkeqësi. Prandaj thotë varësisht fuqisë të kësaj skene, kësaj pamje që paraqitet, që njeriu e paramendon në zemrën e tij, thotë varësisht kësaj edhe njeriu do të largohet prej gjinave, kundërshtimeve dhe mëkateve. Prandaj thotë këto skena kur njeriu paramendon në zemrën e tij, thotë i djegën edhe i shkrin të gjitha ato gjërat të tepërta që janë në zemër, edhe ato lëndet shkatruese. Dhe kështu thotë zemra e tij përmirësohet, zemra e tij thotë e përjeton kënaqësinë e shërimit edhe lumturinë e saj. Pastaj thotë pas kësaj në zemrën e besimtarit paraqitet skena tjetër, skena e xhenetit. Dhe çfarë ka përgatitur Allah subhanahu wa taala për banorët e xhenetit? Ton shpërblime të cilat nuk i ka vënë asnjë sy. Nuk ka dëgjuar asnjë vesh për to dhe asnjë zemër nuk mundet mi paramendu ato. Duke ja shtuar këto thotë edhe përshkrimet që Allah subhanahu wa taala ka bërë xhenetit, pra përmes gjuhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmes haditheve, po përshkrimet në Kur'an edhe në hadithet pejgamberit, po përshkrime të cilat kanë në formë të detajzuar. Don përshkrime të cilat
i garantoj njeriu që kushdo që hyn në xhenet do të përjetoj kënaqësitë më të larta në xhenet, qoftë për ushqimeve, qoftë për pijeve, rrobave, pamjeve, lumturisë dhe haris. Dhe kështu thot në zemrën e besimtarit paraqitet skena një shtëpi e cilën Allah subhanahu wa taala ka bërë që të jetë shtëpi ku ka kënaqësi të përhershme, të vazhdueshme, me gjitha detajet, me gjitha hollësirat, po nuk mungon asgjë. Dheu i xhenetit është prej miskut. Nguralacet e xhenetit janë prej perlave. Ndërtesat e xhenetit janë ndërtuara prej tullave të arit, profloririt, argjendit dhe kallamit të margaritarëve. Pijet e xhenetit, pra që i pinë lumet e xhenetit, thot pija uji i tyre është më i ëmbël se sa mjalti. Ka aromë të mirë se sa misku, është më i ftosë se sa kafuri, edhe më i shishëm se sa zenxhebili. Gratë e xhenetit thonë se ndonjëra prej tyre këtu për këto ka argumente, domun ka jemi vetëm po sjell kuptimin e këtyre haditheve të mëson. Gratë e xhenetit thonë se ndonjëra prej tyre shfaqen këtë dunjë, atëherë shkëlqimi i fytyrës së saj mbulon shkëlqimin e diellit. Pashën të bukura gratë e xhenetit. Rrobat e tyre janë prej mendafshit, që ka ardhur që është sundus edhe istebrak, po që është mendafshi i holl ose i trash. Shërbëtorët e tyre do të jenë ata delmoshat e cilët do kur shërbejnë në xhenet do duken sikur margaritar shpërndarë. Frutat e xhenetit janë të përhershëm. La maqtu'atin wala mamnu'atin Allah, nuk ndërpritën kurrë, as nuk privohen, nuk ndalohen pikë këtyre frutave. Ushqimi i tyre është mishi i zogut, i shpendit, cilët ata e pëlqejnë. Edhe pija e tyre është gjithashtu prej venës, për cilën Allah thot la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Për kësaj pije as nuk trullosen, as nuk dehen. Pra ata vazhdimisht do të kenë para vetes fruta, të cilat i zgjedhin sipas dëshirës së tyre. Dhe vazhdimisht ata do të shohin hyria xhenetit, të cilat janë sigurisht margaritarët e ruajtur. Dhe në gjithë këto kënaqësi ata do të jenë mbështetur në shtetër të lartë, shtetër që janë shumë luksoz. Pra ata janë në këto kofshë të xhenetit duke përjetuar gëzimin dhe harrin lumturinë më të lartë. Po në xhenet do të ketë atë që e dëshiron shpirti, edhe atë që e kënaq syrin. Dhe aty do të jenë pra për herë. Prandaj thotë nëse kësaj skene ja bashkangjirim edhe skenën tjetër që quhet Yaumul Mazid, dita e shtesës, por që Allah i shton besimtarë shpërblim më shumë se sa këto shpërblimet e xhenetit, që është shikimin në fytyrën e Allahut subhanahu wa taala dhe dëgjimi i fjalëve të tij drejt për drejt, pa ndërmjetësues, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, baina ahli jannati fi na'imihim idh sata'a lahum nurun farafa'u ru'usahum fa idha ar-rabb ta'ala qad ashrafa 'alayhim min fawqihim. To duke qenë banorët e xhenetit në ato përjetimet e xhenetit, duke i përjetuar kënaqësitë e xhenetit, thotë atyre ju paraqiten një dritë prej lart, thotë ai ngrisën kokët e tyre dhe shohin Allahun subhanahu wa taala, shohin Zotin, i cili domthon ka ardhur si për tyre. Edhe ju thotë o banorët e xhenetit, selam aleikum. Ja ahlal jannati selam aleikum. Ju jep selam Allah subhanahu wa taala. Thumma qara qawluhu ta'ala salamun qawlan min rabbir rahim. Pastaj për si argument për këtë e ka sjell ajetin Yasin ajetin 58 ku thotë ata aty do të kenë selam, po përshëndetje selam për një Zot i cili është i mëshirshëm. Thumma yatawara anhum wa tabqa rahmatuhu wa barakatuhu alayhim fi diyarihim. Pastaj thotë Allahu fshihet për tyre, po nuk e shohin, mirë po thotë mbeten mëshira dhe bereqeti i tij në ato vende ku janë ata duke jetuar, duke banuar për ato në xhenet. Prandaj thotë Ibn Qayyim nëse këtë skenë ja bashkangjesëm gjithë atyre skenave që i tham më lart pa ty përshkrimeve të xhenetit, atëherë thotë këtu nuk i mbetet tjetër zemrës besimtarit veç se me udhtu për të Zotit i tij më shpejt se sa era që fryn me shpejtësinë e saj. Edhe gjatë këtij rrugtimi thotë kjo zemër më nuk kthehet as gjatë as më mirë, po do noton direkt për te Allahu dhe te Zoti i saj. Prandaj vërtet që shpeshom meditimi në këto gjëra, do thonë botën tjetër ka ndikim të fuqishëm në zemrën e besimtarit, pra përmirëson zemrën e besimtarit edhe bën që besimtari sa më shumë më u bind Allahu subhanahu wa taala, sa më larg më qëndru prej gjinave dhe mëkateve ndalesave të Allahu subhanahu wa taala. Prandaj në fund e lutem Allahun që gjithëve pra të na përmirësoj zemrat tona dhe të na pastroj zemrat tona me iman. Allah subhanahu wa taala dhe me mirë, Allahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.